Fituesi i shumë çmimeve ndërkombëtare për letërsi, shkrimtari Ismail Kadare nuk e fsheu kënaqësinë për çmimin që ja ndau Ministria e Kulturës e Kosovës. Ne ndihemi nderuar të marrë një çmim, të marrësh një çmim në Kosovë për një shkrimtar shqiptar. Është der i veçantë, tani kjo fjala i veçantë përdoret shumë, po në këtë rast është tamam i veçantë, se është një der, një që ja bën në fund fundit etnia e vet, populli i vet, kombi i vet. Shkrimtari më produktiv dhe më i lexuar shqiptar Ismail Kadare këtë herë nuk ishte i disponuar të flasë më shumë për gjendjen në letërsi. Një vlerësim tuaj për letërsinë shqipe sot? Jo. Ç'të them tash, dihet ato fjalë, do them, thojini vetë ju mirë. Jo, ne dëshirojmë një vlerësim tuaj. Kadare erdhi në Kosovë për të marrë çmimin ndërkombëtar letërsia shqipe, por para se të shkonte në ceremoninë marrjes së këtij çmimi, u prit nga presidenti Thaçi dhe pavarësisht se me krijun e shtetit kishte diskutuar edhe për çështje politike, nuk shprehu disponim për të komentuar aktualitetin politik. Por çfarë u diskutuat me presidentin Thaçi? Ishte një takim para prap për çmimin. Jo, folëm. Kujtuam se gjërat vjetra. Për zhvillimet politike në vend dhe në jo, Shqipëri nuk, si vërsa? Nuk jam të shirë. Pyes një muajt se gjëra që të them drejt nuk i kam dhe fort të qarta, se ka që shumë të komplikore janë. Kadares nuk i bëri përshtypje vënja emrit të ti një rrugë në Ferizaj, kundrual të shmimit që ju dha për kontributin e ti të qmuar. Të shmi ato rrugët ato nuk do merem, po këto qmime nuk kanë këzur shumë. Në komunikatën për media të presidencës u tha se Thaçi ka shprehur konsiderat të veçantë për kontributin e gjithanshëm të shkrimtarit dhe intelektualit Ismail Kadare. Presidenti Thaçi e përkëzoi Kadaren edhe për çmimet prestigjioze që ka marrë, duke shpresuar që një ditë të jetë laureati i çmimit Nobel për letërsi. Po ashtu rivlerësoi për krajën dhe inkurajimin që Ismail Kadare i kishte dhënë delegacionit Kosovës në konferencën e Rambujes më 1999. Në themele të natyrshëm jemi evropian, tha mes tjerash Kadare, duke vlerësuar se bota shqiptare është duke ecur në rrugë të mirë. Shqiptarët aktualisht janë të favorizuarit e fatit, shtoi Kadare.